Problemi i varrezave të qytetit të Lezhës do të marrë zgjidhje brenda vitit 2025. Me shumicë votash Këshilli Bashkiak miratoi kalimin e tokës shtetërore ku do ndërtohen varrezat e reja në pronësi të bashkisë, duke dhënë në këtë mënyrë zgjidhje një problemi disa vjeçar. Në fjalën e tij para këshilltarëve, kryebashkiaku Pierre Indreu tha se është gati projekti për varrezat e reja dhe do financohet me buxhetin e vitit të ardhshëm. Kemi përgatitur projektin, të cilin do ta bëjmë në bugjetin që vjen, për të investuar komplet, për të ndërtuar një varrez për qytetin që paktën me ndërën e se për një 100 vjetë nuk do ketë nevojë më. Dakor? Duke ikë, nuk du me bo komente, jo që është tek farë. Ne do bëjmë edhe zhvarrosin si pas ligjeve të gjitha tyre që janë tashmo atje. Dhe e toka atje do të përdojë, kuptohet për nevojat bashkisë apo për zesë. Është një kërkesë masive e gjithë qytetit Lezhës, por është në fakt një aktiv domosdoshëm që çdo këshilltare, çdo qytetari, përgjeshëm duhet të bëjë. Nuk duhet të diskutojmë asë nuk krim se këna e zdarohet dhe historie, nuk ju lutem shumë, ju kërkojmë me kuptim më të bëjmë debat, po, se cili të reflektoj me votim për këtë histori. I kemi të gjitha gati projektin me faza që ne do të transformojmë në një varrez. Bashkia do të marrë në administrim edhe varrezat e fshatrave, ku sipas Ndreut po bëhet tregti me varret. Sa për dini, ne do të vinë me një projekt i tjetër për të formalizu varrezat e Lagjës në Tereza që kanë ishte katastrofe pa pame, ku pas ka njerëz aty që shqipën varët si masifit. Me kaq, ja, po që një gjohë që ne duhet të avem kontrolë dhe urgjente, me një herë. Sëpse qa është bërë, bërë atje, po. Qa du të bërë dhe da more me një herë bashkia në administrim, dhe më bërë pas e du të shikojmë sërëzisht që ky problemi i varrezave duhet të adresohet edhe në një sitë administrativë. Jemi në një marrëdhënie shumë vështirë. Ndërsa kërkojnë që të blejë tokën bashkia, shkojnë edhe në rrilë, shesin varët me 4.000 lekë. Shkë është absurd. Të që hojë dhe administroj bashkia, o dhe administroj kryeplesia me banorë. Ty rrugë ka. Ska rrugë në dhe blejë unë tokën, dhe shesë është ti. Sot, për shemull, varët në rrilë shiten me lekë. Varrezat e reja të qytetit të Lezhës do të ndërtohen 1 kilometër larg atyre ekzistuese në Grybzez, ku synohet jepet zgjidhje këtij problemi për një kohë të gjatë. Gjetja një vendi ku të prenë të vdekurit është kthyer në shqetësim prej shumë vitesh në Lezhë, pasi në varrezat ekzistuese prej vitesh nuk ka hapësira për varre, ndërsa në varrezat e reja të ndërtuara 5 vite më parë në Gocaj, toka është e papërshtatshme pasi ka prezencë uji.